U zhvillua sot në Shkodër ceremonia përkujtimore e 35 vjetorit në nderim të 4 të vrarëve më 2 prill 1991. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ishte i pranishëm në ceremoni. Ai është drejtuar me pyetje kryeministrit Edi Rama, i cili në një takim me të rinjt sot u shpreh se korrupsioni në Shqipëri perceptohet më i madh se çfarë është në të vërtetë. Kur më shumë se sot nuk është aktuale, nuk është më aktuale, më frymëzuese sakrifica e martirëve të 2 prillit, martirëve të votës së lirë. Ndaj dhe ne jemi të betur, Partia Demokratike është e betur, se misioni i saj kryesor është rikthimi i votës lirë tek shqiptarët. Kam besim të madh se Shkodra do përmbush këtë mision më mirë, me vendosmëri se çdo qytet tjetër i këtij vendi. Studentëve Edi Rama u tha se Shqipëria nuk ka korrupsion dhe se korrupsioni është perceptim. Unë këtu nga Shkodra duhet t'i shtroj atij këto pyetje. Sarajet e Surrelit o kry hajdut, me themele 720 metra të gjata, me materiale nga më të kushtueshme që ekzistojnë, janë perceptim apo vjedhje. Raporti OSBE-s që t'akuzoi se ke depozituar në vitin 2014 200 milion euro në bankat offshore, është perceptim apo vjedhje? Është perceptim apo vjedhje? Djegësi i Tiranës, me të cilin janë zhdukur 130 milion euro dhe nuk ekziston tull as nishan. Është perceptim apo vjedhje? Na thoni pak. 500 tendera sekret në kundërshtim me ligjin për bajanakun tënd. Është perceptim apo vjedhje?